Për motin pa të mundësi të fluturonim, do të kemi mundësi tash edhe për një bisedë për fluturën në Tiranë për një sekondë, shpejt e shpejt, sepse atje po na pret infektologu Ilir Ali Mehmeti. Përshëndetemi më njëherë me të. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Prishtina. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi Prishtinë e zbukur, edhe thjesht një saktësim, jam epidemiolog. Epidemiolog, a? Po, epidemiolog. Okej, po dy infektologu. Edhe epidemiologët edhe infektologët janë kështu në krye të frontit, po merren ne kështu me këtë luftë. Ja, ka të drejtë doktori sepse mjekët e kanë shumë problematik këtë, a? Saktësimin e degës që kanë specializuar. Jo, rastisht i përfundoi një 50 specializim. Absolutisht po. Epidemiolog. Epidemiolog. Ka na tregon më së miri për bisedën që do ta bëjmë, sepse pikërisht epidemiologët kanë patur më shumë punë se zakonisht në gjithë karrierën e tyre, më duket këtë vitin e fundit, doktor. Jo, do të themi që në fakt puna ka qenë e njëjtë, thjesht ka rënë më tepër në sy, edhe tani nuk kemi nevojë më të themi njerëzve se çfarë është epidemiologjia. Njerëzit tashmë e dinë. Bjen një shkak edhe ja që e mësojmë gjithë për rolin e rëndësinë, në fakt që e ka edhe epidemiologu, po edhe profesionisti shëndetësor Mantel Bardhi në përgjithësi. Po doktor, ne po marrim shkas edhe nga ato që ndodhen në Shqipëri, faktikisht në ditët e kaluara për shkak të fushatës zgjedhore që kishte një dyndje të madhe të njerëzve gjithandej Shqipërisë. E ndërkohë në anën tjetër rekomandimet janë që sa më pak njerëz të jenë të grumbulluar në vende të caktuara, qofshin ato edhe vende të hapura, duhet mbahet distanca e tjera e tjera. Sa do të ketë një farë reflektimi kjo në shtimin e rasteve në ditët që vijnë? Do ta shohim sa do të ketë, për të qenë sigurt do ta kuptojmë diku javën e 3, javën e 4 të majit. Mirë po, duhet marrim parasysh disa gjëra. Për shembull, njëri efekt është që shumë njerëz tashmë në Shqipëri e kanë kaluar infeksionin në mënyrë natyrore. Ne nuk e dim saktësisht sa, po është një përqindje shumë e rëndësishme. Sidomos në zonat e Tiranës dhe qyteteve tjera kryesore. Më pak në zonat tretësore, pra zonat rurale, zonat e thella, këtu mund kemi një përgjigje, sepse të gjithë kanë dalë për të votuar, të gjithë kanë qenë të angazhuar në fushatë, kështu që këto janë zona relativisht më që kanë qenë më të pastra dhe mund të ndjejmë diçka. Na mbetet për ta parë më në fund të majit, por përqindja në qytetet e mëdha është shumë e lartë. Një studim i Akademisë Shkencave në fund dhjetorit foli për Tiranën, rreth 48-49% e popullatës urbane tashmë e kishte kaluar. Pra do të thotë që jemi shumë pranë imunitetit të komunitetit, që është një mbrojtës në këtë element. Megjithatë, do mbetim ta shohim. Nga krau tjetër, zgjedhjet u kryen në këtë motin shumë të mirë pranveror të Shqipërisë, që na dha mundësi të paktën qëndrojmë në ambient të hapura, të aerosen në ambientet e merrat, pra janë faktor ndihmës. Partitë e caktuara politike për hir të vërtetës nga ato që kemi parë në televizor, gjithmonë bazuar në ato që kemi parë në ekran, i kanë respektuar masat anti-Covid. Qytetarët kanë qenë me maska, distanca sociale ka qenë në rregull prej 1 deri në 2 metra, me disa raste jo, por e pam dje që në festën e fitores nuk ishte distancë, nuk ishte maska. Si mund të mbarë distancën për çfarë njerëzit aty shohin? Gjatë procesit të votimit, nëse po flasim për procesin e votimit, nuk ka pas një ruajtje të masave. Edhe për fushatën në përgjithësi, po edhe fushata më ndryshe, fushata neve nuk na, them drejtë, nuk na shqetëson shumë, sepse grumbullimet janë relativisht të vogla. Pra flejtet për 500-1000 vet maksimumi. Ndërkohë që në zgjedhje shkuan 1.7 milion njerëz, pra ky ishte një proces që na interesonte shumë më shumë. Po themi drejtën, gjatë procesit votimit nuk ka pas ruajtje të masave ashtu siç duhet. Mund të ishin ruajtur shumë më mirë. Pra edhe maskat nuk ishin shumë pranishme, hapësirat nuk ishin të ruajtur, grumbullimet ishin. Presim të shohim një efekt, dash zoti është efekti i ulët. Megjithatë, ju thash, në krahasim për shembull me zgjedhjet që u bën në Kosovë në mes të dimrit, paktën tek ne u bën pranverë, pra moti ndihmon. Te ne në fakt, kjo është arsye pse morëm shkas edhe për ta diskutuar këtë temë, se te ne mandej më njëherë pas zgjedhjeve në javët pasuese pati një ngritje kështu shumë të madhe të rasteve, edhe dije që ishte reflektim i tubimeve, i fushatës parazgjedhore. Doktor, në fakt, po më duken i qetë në kuptimin asaj që po e merrni me qetësi këtë, si më thonë, situatën me pandeminë në Shqipëri. Është në kontroll, mund të quhet situatë që tashmë është vënë në kontroll dhe nuk ka një rritje kështu drastike të rasteve, po menaxhohen situata, si më thonë, në teren?
Ne jemi në rënje të vazhdueshme, pra edhe ky është një element. Pra ndërkohë që në Kosovë zgjedhjet u bën në dimër dhe në periudhë rritje rastesh, tek ne është në periudhë ulje rastesh, pra që do të thotë aktualisht që flasim ne koeficienti i riprodhimit është 0.7, ndërkohë që Kosova sot e ka 1.06 në rënje, por pra situatat janë ndryshe. Tek ne patëm fatin të bëhet në kondita, qoftë epidemiologjike, qoftë meteorologjike të favorshme, gjë që nuk ndodhi dot në fillim të shkurtit në Kosovë. Megjithatë, është një faktor që pritet ndodhë edhe në Shqipëri, nuk dim sa do jetë amplituda, por një efekt patjetër do e ketë. Sakt. Doktor, jo vetëm i qet, por duket që me ato që that, Shqipëria pothuajse ka kaluar ose e ka ju e shprehet imunitetin e komunitetit, ne në Kosovë kemi imunizimin e masës. E kemi arritur sepse sipas intervistave dhe të tjerëve doktorë që kanë qenë në studio i kemi intervistuar, thuhet që nëse arrim deri në 40-45%, atëherë vërtet mund të konsiderohet që është bërë imunizimi i masës ose i tufës. Plus se Shqipëria është goza mirë me vaksinimin, po, po, kjo nuk diskutohet çështja e vaksinave, pastaj normalisht ka efektin e vet. Atëherë, s'pari imunizimi masës, nën kupton, po kthehem këtë termi i përdorur, po të jetë 40-45 ja del, por me vazhduar ruajtjen disa masave parandaluese, pra nuk ja del i vetëm. Për t'ja dalë i vetëm, do duhet paktën 65-70%, pra që të mos kemi nevojë për masa shtrënguese apo për kujdeset më teshme. Nuk ka arritur 70% as në Shqipëri. Prandaj disa masa vazhdojnë mahen, distanca, grumbullimet e merradhe me radhë. Prandaj duhet ta marrim parasysh. Kurse për sa i përket vaksinimit, ka nisur në Shqipëri është e vërtet, por shifrat janë akoma të ulta. Pra, nuk është një përgjigje ndaj vaksinimit, sepse kemi të vaksinuar më pak se 10% popullatës me një dozë të vetme. Pra, do të thotë as ata nuk kanë marrë dy doza dhe plota dhe kalojnë dhe dy javë pas, pra ky nuk është një efekt i fushatës vaksinimit. Ky është një efekt i faktit që shumë vete kaluan dhe pranvera, troket dhe çdo virus respirator në pranver ka tendencën të jetë më pak e transmetueshëm. Kështu që këto janë elementet kyçe, pa tjetër, vaksinimi është rrugë për të shkuar, por në qopë se një përqindje tashmë e lartë e ka kaluar virusën dhe këtë na e tregoj dhe shteti Izraelit, vaksina është bën sens të bëhet fillimisht tek ata që nuk e kanë kaluar. Doktor, isha kthyer një herë te rastet që fatmirësisht janë në ulje në Shqipëri, duket që këto ditët e fundit ka një ulje të rasteve edhe në Kosovë. Por e kemi parë që në disa vende, përfshirë edhe Kosovën, nganjëherë po ndiqet një farë strategjie në thojza me hile. Hajde po bëjmë më pak raste, më pak si më thon teste, dalim me më pak raste. Ça po ndodh në Shqipëri realisht? A e keni numrin e njëjtë të testeve? Për shembull, siç ka qenë një mërë, dhe muaj më herët, apo... Shumë pyetje e sakt. Për të korrigjuar për këtë, ne nuk shohim numrin absolut të rasteve të reja. Ne shohim përqindjen e testeve që dalin pozitive. Okay. Pra, e qovë se për shembull dhe në Kosovë, se unë i shohë dhe shifrat tuja, se një shqiptar jemi gjithë, kështu që i shohë bashkë, në fillim të prillit, Kosova ishte diku ke 15% e testeve dilin pozitive. Po. Tani dalin 8.5, pra më pak se 10, gjithse si gjatë javës fundit. Pra do të thotë ka një rënje reale. Edhe elementet kryesore që ne duhet shohim janë shtrimet në spital, se këto janë shumë të rëndësishme, po. Dhe vdekjet. Kujtojmë që spitali do e reflekton uljen e rasteve me rreth 10 ditë 2 javë vonesë. Pra personi fillimisht identifikohet pozitive, më pas shtrohet spital, shtrohet një të ditë. Dhe humbja jetës do akoma dhe një javë, dy javë që të filloj të reflektohet. Pra, çdo ulje e rasteve të reja duhet pritur një ulje e hospitalizimit rreth dy javë më pas. E sot që, në fakt, nuk i përditësova, se unë i kam përditësu deri me 24 prill, se pastaj zgjedhjet na mbajtën këtë vëmendje, edhe në Kosovë, në krahasim me 937 raste të shtruar, me 24 prill kishte 697, pra 25.6% më pak. Nuk jam përditësuar dje dhe sot me thënë drejtën, ju kërkoj ndjesë për këtë, po kemi qenë zonë me gjëra tjera. Tendenca është në rënje, po vazhdimisht. Por tendenca është në rënje dhe pritet të bjerë dhe më shumë.
Në mos gaboj. Por megjithatë, doktor, numri i vdekjeve vazhdon të jetë i lartë, akoma 8-10, 14 në këto ditët e fundit. Përderisa në Shqipëri kemi 5-6, maksimumi shkon 7-8 maks. Shumë e qartë. Po dy gjëra duhet marrim parasysh. Nga rënja kemi një vonesë në kohë, pra do më shumë kohë që të reflektohet kjo në ulje të humbjeve të jetës, është njëri element. Në Shqipëri kjo ka nisur me kohë, sepse rënja tek ne ka filluar në fund marsit. Pra, ne kemi mbi një muaj që kemi në rënje të fort të rasteve, e si rëdhoj ka filluar të reflektohet e humbjet e jetës, edhe të kju do pritur edhe rreth dy javë tjera, mendoj, për të parë këtë një element. Elementi dytë, shumë i rëndësishëm, është që edhe si kur raste të jenë vetëm 10, por këta 10 janë persona mbi 80 vjeç, e kuptoni që kjo ka një problematik me moshë. Pra, ne duhet shohim edhe këto raste çfarë janë. Janë të rinj, janë të vjetër, çfarë sëmundje shkan. Pra nuk e kemi informacionin e plot, vetëm duke thënë raste të reja. Doktor, kryeministri aktual Rama, edhe i ardhshëm sipas gjitha gjasave, pra Edi Rama, ka pasur edhe më herët që këtë vit Shqipëria në periudhën e verës do të hapet edhe do të mund të bëhet turizëm pothuajse normalisht, apo jo, duke pas parasysh edhe ato që i thate edhe ju më herët. Sa reale mund të jetë kjo? Që, si më thonë, mund të jetë ndoshta dëshirë, mund të jetë ambicie. Nuk ka qenë ndoshta premtimi i fushatës. Po shpresoj që jo. Jo, unë mendoj që është reale. Mendoj që është reale, mos harrojmë, kemi edhe 2020-ën për ta parë, edhe vera 2020-ës Shqipërinë e gjetit hapur, apo jo. 871.000 hyrje kanë qenë nga Republika e Kosovës gjatë gushtit, vetëm gjatë gushtit 2020-ës, ndërkohë që Kosova ishte në kulmin e valës. Jo, ne vazhdojmë e vim edhe se cilin vikend, veç e shojmë motin, moti mirë edhe nisemi për Durrës. Jo, do jetë, edhe se shojmë. Besoj fort që do jetë e hapur edhe 2021, që edhe përsëritet. Edhe për ardhjen nga jashtë hapësirave shqiptare, nga jashtë regionit. Nuk ka qenë kurrë e bllokuar Shqipëria për ardhjet nga jashtë. E vetmi gjë ndodhi javën e kaluar ku ju vendos një karantinë 2 javore vetëm Republikës së Maqedonisë Veriut dhe Greqisë. Por Shqipëria kurrë nuk ka pasur një proces bllokimi për hyrjet nga jashtë. Jo, përqendrohet sa doktor tek kjo pjesë. 2020-s as 2021-s do ta kemi jo, nuk ka qenë Shqipëria e bllokuar, por ka pas për shkakun një periudhë kur qytetarët që kanë vizituar Shqipërinë për shkakun nga një vend si hajde po e marr si Zvicra, hipotetikisht do të duhet të karantinoheshin. Kështu që normalisht me uljen e rasteve ata nuk kanë nevojë të karantinohen, edhe mandej hyrje dalit mund të jenë shumë më pa të lashe. E hapur pra, kështu. E hapur ashtu e duam po. Do jetë e hapur edhe sepse kujtojmë që edhe CDC-ja, pra organi më i lartë evropian për kontrollin e smundjeve, gjithmonë ka reflektuar këtë fakt dhe thotë më pak se 2% e rasteve janë importime nga shtetet tjera. 98% e rasteve janë brenda shtetit, janë me këto grumbullimet, ahengjet, restorantet, lokale, e me radhë, mos ruajtje masash. Pra, ky është problemi kryesor, sepse ju e kuptoni qartë, një turist që qëndron në ambient hapur nuk përbën asnjë problem e para dhe dyta poshtë i smur, e qartë që nuk vjen për turizëm, pra të paktën është asimptomatik. Sigurisht. Si epidemiolog, natyrisht e bëni një plan veprimi edhe mund të shihni ndryshe nga ne, qytetarë të zakonshëm, situatën që shpresoj të zbres tash në epidemiologjike, jo më në pandemike, sepse rastet le të kufizohen, shpresoj shumë shpejt. Mendoni që me rritjen e temperaturave, e thatë ndërkohë para pak minutash, por me rritjen e temperaturave, me ndryshimin e motit, edhe rastet do të bien dhe ndoshta vera dhe vjeshta pasaj do të kemi një numër goxha në rënje në Shqipëri dhe të japim fund pandemisë ndoshta. Na e ta përcjellim. Po. Përcjellja do bëhet vetëm kur imunizimi masës të jetë paktën 65-70%. Shihni Izraelin, Izraeli është shembull këtë drejtim, Anglia është shembull këtë drejtim, por na e tregojnë qartë se ku duhet të shkojmë. Ky është ajo që do shkojmë. Por është një virus respirator që do të thotë detyrimisht gjatë periudhat më të ftohta e ndihmojnë në transmetim. Kujdes, koeficienti R nuk është mjaftueshëm i ulët sa që është ai gripit që e bën që në verë të zhduket komplet. Dhe ne e kemi parë, nuk zhduket gjatë verës. Pra, duhet vazhduar disa ruajtje masash, ndërkohë që duhet marrim parasysh që sidoj që tjetë stina më ngrohtë bën që ne të qëndrojmë më shumë në ambientet hapura, mos grumbullohemi brenda, pajrosim ambientet, sepse është njësoj si me tymin e duhanit, ky qëndron në ajër, pra po të hapim dritaren edhe tymi duhanit del,
Pra, aerosia ambiente, qëndrimi jashtë është ndihmës plus fakti që virus respirator do të thotë që automatikisht bie gjatë motit të më të mirë dhe e rëndësishme vetë imunizimi, imuniteti njeriu të është më i lartë gjatë stinës mirë. Doktor, një përgjigje të shkurt, po shpresoj se e di që jeni keq me kohën edhe ju edhe jeni në një televizion tjetër tashmë një herë në intervistë, bile po më thonë që jeni aty diku në televizion, më njëherë do futeni. Po shpejt, se zgjata. Do të thonë në Kosovë tash po diskutohet edhe është kërkesë pronarëve të restoraneve, diskotekave, që hajde po hapemi se u bë kohë gjatë. Si profesionist, po them që ju ta jepni vendimin, po si profesionist, ç'a do të rekomandonit? Kjo nuk atëre, masa të tipit në nivel total kombëtar për gjithë njësoj nuk është mjeksi moderne, është mjeksi e vjetër. Ne duhet konsiderojmë këtë, që kjo është njësoj si kur një anije që po hecën në një lumë dhe nuk do në të përplaset as nga njëri breg dhe as nga tjetëri. Pra nga njëri breg është virusi, nga nga tjetër është rronimi ekonomik. Pra duke ju larguar shumë njërit breg, ke tendencën të përplasesh ke tjetëri. Pra duhet jetë elegante, duhet qëndrosh më konstant. Dhe si bëhet kjo? Duke individualizuar, pra nga njëri krah, duke kërkuar që këto restorante lokale të ruajnë masat me të vërtet, pra jo thjesht për të mos marrë gjob, po të jenë realisht të ndërgjeshëm, dhe e dyta, duke identifikuar ata që nuk i respektojnë masat, e duke i mbyllur, pa tjetër. Kjo ndodhe dhe me epidemi të tjera, nuk është epidemia e parë që bëhet kjo gjë, por të mbyllësh dhe atë që i respekton të gjitha masat, sepse një dikush tjetër nuk e respekton, kjo nuk lë një shjet mirë. E mi gjitha të janë ekspertët e ekonomisë ata që duhet flasin më shumë të drejtë. Do të na japin një përgjigje. Unë shoh bregun e viruset. Normal. Doktor, të falenderojmë shumë për kohën që ke ndarë për shkuesin. Jo, falenderoj juve. Jo, falenderoj juve, gjithë mirat. Kënaqësi që bisedojmë me një profesionist si ju. Edhe bëri përshtypje shumë fakti sa të dhëna keni, sa statistika keni. Jo vetëm për Shqipërinë, edhe për Kosovën. I përgatitur doktorit. Falenderojmë shumë, doktor. Gjithë mirë dhe ditë mbarë. Faleminderit shumë. Kthehemi në studio.